Atoni e kampun me Arditin dhe me Ljesën. Po. Shkurtimisht, shok dhe shoqe, ju jeni shok prej vitesh, e jeni shumë mirë njëri tjetrin, ama jam e sigurt që për ne sot dhe për ata që po na ndjekin do na thoni ndonjë gjë që e keni mbajtur sekret nga të tjerët. Kështu që me që jeni mësuar të intervistoni gjithmonë të tjerët, tani dua tre pyetje nga Ljesa për Arditin, po duhet të nxjerrësh ato gjëra që ti e di që Arditi nuk i thot. Edhe po njëta. Edhe po njëta gjë vlen edhe për ty. Atëherë Ardit duhet të më thuash nëse nuk do moderoje me mua emisionin, me kë moderator do të kishe si bashkë prezantuese. Po jo nga shoqëria jonë. Do ta thosh vetë një emër. Jo, edhe me këta po. Një pyetje të vështirë thash unë, po faleminderit. Nevina. Hajde. Nevina Shtylla. Pse je Nevina Shtylla? E tash pse? Pse, po tjetër pse? Pse Nevina? Po di, unë gocë bukur, hajt. Okej, po gocat bukura ka plot. Nevina ka kaq vit televizor. Okej. Kaloi radhën, vazhdo. Intervista deri tani ishte dështuar. Po, po, e kapi shumë, shikom. Është bërë një video jote virale, ku ti je duke bërë rap, ndërkohë ka patur shumë komente pozitive. Ti ke kontakte me repera, pse nuk e ke bërë akoma një këngë, sepse është mënyra më lehtë për të bërë famshëm. Me shumë mundësi 2021-shi do mgjej me këngë. Me kërë edhe ti këngëta. Castro! Një këngëtar tjetër në gjyrin tuaj. E fundit. Ajde, vu. Kur ka qenë herë e fundit që më ke gënjur, se di që e ke bërë, dhe pse? Me shumë mundësi për ditëlindje, kur po vivinja për Dreamland, kam gënjur për lokacionin. Kaqshme. Pse? Po, sepse këta ishin gjanë në Dreamland. Okej, nuk me intereson. Që i ka quni mirë këtë?